Përshëndetje. Tani e kemi këtu me dorën zemër. Ka filluar puna tashmë. Edhe do mbarojmë në kohë rekord, edhe më përpara se po, patjetër, do na kapi fundi I vitit dhe festat e fund vitit me qendër të re. Qendra qendrore, rrogozhim mbulon një popullsi prej 14.000 banorësh që janë këtu. Por mbulon të gjithë bashkinë e Rrogozhinës për shërbimin, sepse shërbimi funksionon 24 orë në ditë. Dhe fshatrat që kemi ne për rreth. Fshatrat e Lutjes, Peqinit, Popullgjendës, po, vitë. Në dytë ka ecur mirë, shikoj, kështu që besoj që do eci me ritme të shpejta. Para fatit. Edhe një infermiere e portalit. Jeni dy, super. Si u duk futja në punë me portal? E kishe menduar që do kishe kaq shumë lehtësi? Është shumë e mirë, thjesht procedurat çdo gjë shumë tregullta, korrekte, më pëlqen shumë. Gjithkush kanë mundësi, domethënë edhe pse është zgjidhja vetëm tani portalit, beson se është diçka e mrekullueshme. Unë jam shumë e kënaqur që e para njëherë që ju është rritur besimi për të aplikuar, sepse në fillim Elisa dihet që kishin gjithmonë pikpyetje, me të vërtetë do funksionojë transparenca, do funksionojë meritokracia. A duhet aplikuar? Tani askush nuk e vë më në dyshim. Kur fiton edhe me forcat e tua dhe beson te procesi dhe punën e bën me më shumë dashuri. Eksakt. Për kënaqësim time për këtë investim madhor për bashkinë e Rrogozhinës, që shërben të gjithë banorëve këtu të qytetit, por edhe të ish komunave dhe zonave rurale këtu pranë. Investimet qytetësi janë gjithmonë investime që I shkojnë mu në zemër të komunitetit, sepse të gjithë qytetarët, nga fëmijët që bëjnë vaksinat e deri te ata që kanë emergjenca apo të moshuarit që vinë këtu, marrin shërbimin kohën e durë, ashtu siç e meriton ky komunitet. Pikëpari dua që të falenderoj gjithë ekipin e mrekullueshëm të qendrës shëndetësore të Rrogozhinës për gjithë punën që po bëni, edhe në këto momente, ashtu sikurse po e shohim, vijon puna me intensitet, vijon të priten urgjenca, por nga ana tjetër nuk është neglizhuar për asnjë moment. Kemi qenë në një situatë dhe jemi në një situatë të vështirë dhe serioze për sa I përket pandemisë. Puna nuk ka ndalur në gjithë sistemin shëndetësor për të përballuar COVID-19-ën, por nga ana tjetër nuk ka ndalur edhe për sa I përket prioritetit tonë, që janë investimet shëndetësi për të transformuar sistemin shëndetësor. Ashtu si kurse e kemi premtuar dhe po e bëjmë realitet çdo ditë për qytetarët shqiptarë. Sigurisht qendra shëndetësore e Rrogozhinës ishte një qendër e cila prej vitesh e vitesh nuk kishte parë asnjë investim. Unë jam e kënaqur që nëpërmjet programit ton të 300 qendrave shëndetësore, tashmë ajo futet në kolanën e investimeve shumë efikase dhe të duhura për komunitetin. Dhe nuk jam pak, por programi përfshin 300 qendra shëndetësore dhe ambulanca. Në qarkun e Tiranës gjatë këtyre 2 viteve janë rehabilituar 40 qendra shëndetësore dhe ambulanca. Ajo çfarë është e rëndësishme është që puna për investimet nuk ka ndalur, por nga ana tjetër nuk ka ndalur dhe fuqizimi me burime njerëzore. Por gjatë këtyre 2 viteve që me ndërtimin e dy instrumentave të rëndësishëm portalit Infermier për Shqipërinë dhe Mjek për Shqipërinë janë më shumë se 600 mjek të punësuar në sistemin shëndetësor dhe më shumë se 2400 infermier të punësuar me merit dhe transparencë. Ashtu sikur se kryeministri Rama tashmë e ka deklaruar, mjekët dhe infermierët do të ketë një mbështetje dhe një rritje signifikative të pagave për të gjithë pra personelin shëndetësor. Shumë faleminderit gjithë ekipit dhe do të shihemi shumë shpejt kur do kemi të përfunduar këtë godinë që do jetë patjetër një shembull I qendrave shëndetësore në zonën e Tiranës, po edhe pse jo në gjithë Shqipërinë.